Pasa Liberishës tashmë në arrest shtëpie edhe Ilir Meta paralajmëron rithemelimin e partisë në konventën që mbahet më 27 prill. Jetojmë në një situatë tepër intensive për konventën historike të 27 prillit, e cila do të rithemeloj Partinë e Lirisë. Nuk përmonde emra, por Meta thot se Partia e Lirisë nuk mund të ketë dy drejtues duke ngritur dyshime për spastrim të të besuarve të ish-kryetares Monika Kryemadhit në postet drejtuese. Kjo nuk mund të jetë një forcë politike me dy shofera në timon. Dualizmi ishte shkatrimtar për Partinë Demokratike, qoftë si perceptim. Mosmajtja e përgjegjësive. Pra le kur futet në një dorë të tretë në timon kështu. Edhe asis me përgjegjësinë për fatin e autobusit. Ilir Meta përqet javëve të fundit ka shtuar mesazhet për tradhtar brenda radhëve të Partisë së Lirisë. Vetëm disa ditë më para i tha publikisht se ka larguar gardistin duke e quajtur patronazhist të Erjon Veliajt, ndërsa nuk kanë munguar as akuzat se figurat të Partisë së Lirisë janë shitur te Edi Rama.